Tash më shumë e zbrej qëtë. Tash e ki për të thyrë të më apo në vitë. Tu him rana bor. Yes. Mit pak. Të bona dhe sa. Ah, më shumë i. Qysh ta marrë? Ka dalë, pret. Më ma mirë të Aba. Mit pak ne. Tash vazhdojna me imrana. Prit. Qysh ke, a unë s'po, unë zare. Qëto s'po ti shka janë. Jo ka një falloj qysh e thatën si lloj burgi a bunkeri, nuk e di qysh ke një herë, po kur takona me guidën, do me veta një herë bashk, me këqyrë pak ma shumë informacion shka u kon kjo. Po do shumë interesant. Oj! Që këto jam? Son. Shkallët janë qëto. Hajde Bart. Okej, vazhdojna poshtë edhe një herë këqymi. Pak a shumë. Qelijen a e të thonë? Po, e po shëlije. Edhe... Po shkojna dhe që tjetër themi. Edhe po dalim jashtë. Mas vanovim më shumë. 16 persona. Ajo, bardhe, pse qëto hegra, thu shka janë më këto kështu? Ty bën të njeri. Hajde pak, po vazhdojna që kena dhe po kthehemi. Që edhe kjo e njëjta janë. Oh. Pas ka, pas kujdesi. Shka e këto? A e bashkë? A im që këne drejt edhe po do... Po i posh. Edhe dolmi... Se pas ka shkallë që kënina. Edhe pas ka drejt. Që të me zbrit ana poshtë dikun. Be, da që shkallë këna, ne? A dhe që është? Shkallë të ki qëtë. Të ti pak, të ti. Që poshtë është, poshtë është errësirë. Errësirë. Mira thash, no. Hajde shkojna pak. Kemi edhe persona të shkëmbë. Oh. Po be, që të shka janë se? Ha, që të mos janë Ah, se ne. nevojën me bo. A, a thu? Që do kam që ne Si- Që? A pas kam Po, vallaj. Banje ku ka thonë. Që ke A banje? ventilimi këtu është për ti. Po, be se ventilim patëm po në atë kohë ti. Hajde. Qëtu ka konë tushi, mu la. Që? Që janë kypat? Ha? Një ke punë. Diçka ku ka konë qëtu. Po më toke si... Ha? Hajde, hajde ikum. Oj! Tash po dalmi jashtë. E gjona daljen. Nëse mujna me gjetë. Kjo s'ka unë dalje tash. Qëtu dikun. Ha që. Hajde. E di të do të Po. Që këtu jena bashkë me Kokin, edhe kjo është iniciatori i kësaj pjesë të hikingu që kena ba sot, edhe të ajo pjesë që kem mrena, na tregon ky qysh tek shkon se unë nuk kam fort informacion. Ato janë konë baza ushtarake të austro-hungarezve, në atë kohë kur u konë e pushtume kjo pjesë e Malit Zi, ka shërby si vend qëndrim ushtarak, edhe të municioneve artilerisë besa edhe ka pas edhe burgje mbrendshme. Mbrendshme, po që pam në po, video. Po, janë konë si qelia. Prej këtuit janë mbrojt porti i Kotorit, po, edhe i Devatit, që janë konë edhe në atë kohë të frekuentume prej tregtarëve, mallrave e gjanave, po që u konë prej kësaj pike u konë pomja ma e mirë e hyrjes në Kotor edhe portit të Tivatit që e kanë mbrojt. Kështu që u konë një prej pika ma strategjike, edhe pjesa nalt ku janë konë vendosën udha që ke e shtrume, për bartjen ma të kollaj të automjeteve, municioneve, e këtyne gjanave. Po tashti u metë si vend i braktisën, vend turistik që vizitohet vetëm prej bjeshkatarëve, qytetarëve, po jo diçka ma shumë që më konë atraktive për shumicën. Tash edhe diçka tjetër. Te ajo pjesa atje ku kena bo fjetjen te kalaja atje. Te kalaja. Çka puna se qysh, pse ah, tek? Kalaja llogaritet jetë prej kohës ilirëve. Kohës ilirëve? Po, romakëve. Okej. Pjesë e Bizantit. Edhe tani normal të pushtuesve vazhdimësi që kanë ardhur. U mirëmbajt është lokacioni i njëjtë, është Dizajni i mbrendshëm i njëjtë që u rujt, prej po. që janë gjetë prej gërmadhave, kohë pas kohe është edhe dëmtume në luftra, por o e ka rujt anticitetin e vet. Edhe ka pjesën e strukturës mrena, kishat, katedralet që janë, po, që janë, po, janë po. krejt vjetra, po, edhe janë formen, po. që që janë për shkak që janë mirëmbajt. Uh, luftë këtu nuk ka pas luftë Prej luftës dytë botërore nuk ka pas, edhe nuk u konë e dëmtume shumë kjo pjesë për shkak ndikimit tregtar që e ka pas si porte detare që janë konë. Edhe sot, asaj dite, muri që ngjitet prej Kotorrit deri në pjesën e epërme. Po, e pjesa nalt. Bjeshkës, hala e run formën e anticitetit që e ka pas. Interesant. Shumë bukur. Ku me 2000 vjetë ma shumë. Shë, by, mashallah. Edhe për informatë, kemi flejt në kulla që janë të marume prej 1116-ës. Që ato edhe unë ja bona video se më pëlqej shumë. Unë nuk më ka ra kurrë kësi fjetje me bon kësi si kohët mëqme. Ma që ke shpatav. Kohët shpatav. Unë për veti preferoj filmat e shpatav, kështu që Kur hyna mrena, m'u dok që jam në atë kohën e shpatav. Shpatav. Falë këtij njeri na sot kena ardhë këtu, e kena vizitu këtë vend, besoj që ju që keni me pa këtë pjesë, besoj që keni marrë dhe ju me bashkangjitë grupit. Për ta, Podguri. Podgurit. Rregull, Koki Pepaj. Kështu që shihemi në vende tjera. Respekt për të gjithë.